Nia, çfarë duke bërë? Është një kurth. Ajo ka qenë anën e tyre që në fillim. Çfarë do të thuash? Thjesht e mundur. Ju do të më ndihmoni duke vdekur pikërisht këtu, grupi kërkimar. Është një betejë shumë sfilitës. Të paktë e mirë që jam unë këtu, apo jo? Mjaft me fjalët poshtë, Edi, por përqendrohu në këtë betejë. Si gjeta ngrirëse! Sublimi i furishëm! Shumë bukur, apo jo? Por çfarë do bie ka, kur ai fëmi nuk sulmon dot as armikun tonë? Ikina, përse po e bëm të gjithë këtë? Ti moj, tradhëtare, me gjitha të vështërsi që kaluam së bashku, ti tani na e bën të gjithë këtë pas shpine? Ah, e dija që këta do t'ishin të padobishëm. Ignia, ndalo të lutem, nuk kemi arsye pse të luftojmë. Ju mund të mos keni arsye, por unë kam, kështu që do t'ju shkatrojmë. Ha? Prisni pak, ju jeni... Se po e zgjatë muhabetin ka shumë, nuk mund t'im poshtë shkata luftetarë të patatinave? Sa shgënjëse... Kjo sepse ata spurdhjakët tua ishin të dobët, s'më ndimuan fare. Nuk e paske ka që të lejtë këtë betejti? Po t'allë është ti, as pak, unë isha gati për t'im poshtur këta. Mosë mërzit, keme humbo shumë ko këtu, të tjere do të jenë këtu së shpejti. Nuk ka nevoj të luftosh, sikur jeta jote varet nga kjo, ne do të përgatisim hapat e ardhshëm në përputhje me rrethana. Çfarë do të bëni? E vërtet është kjo? Mos u shqetëso, ne mbajtëm premtimin. Gjithsesi, ti ishe e padobishme për ne, por ti do të na duhesh edhe pak gjithashtu. Në rregull. Hej, ju të gjithë, ne nuk do t'jemi kaq tolerant me ju herën tjetër, kështu që bëni mirë të përgatiteni. Çfarë? Hë? Ignia! Ata nuk duken si demonë të zakonshëm. Në fund të fundit, ata janë vartësit e eskar, dhe nuk besoj se Ignia është me ta. Më në fund e kuptove situatën në të cilën ndodhemi. Kuptoj!
Kuptoj më mirë gjërat, mos u shpërqendro kështu. Elsort, tani nuk është koha për të vënë në dyshim arsyet e veprimeve të tyre. Pavarësisht nëse ndjen dhimbje dhe vetmi. Në rregull atëherë. Raven dhe të tjerë do të jenë këtu së shpejti. Besoj se ky është tempulli i zjarrit. Nuk ka shumë për të menduar. Janë ato! Janë priftëreshat! Qfar? Ignja kam bajtë ranën e eskarit? E pa besueshme! Por faktikisht, Ignja duke i ka qësielshme. Është vetëm një armik më shumë, priftëresh apo jo, thjesht ne duhet ta heqim qafe. Ju lutem mos e bëni! Ju sa po liruat nga vula, apo jo? Dhe besoj sa të herë ju të dyja duhet të jeni me shumë siguri. Priftëresha e djelit dhe priftëresha hënës, apo jo? Po, unë jam priftëresha e djelit, Gloria. Dërsa kjo është priftëresha hënës, Darkmoon. Dhe ne duhet ju besojmë gjithashtu? Koha lëshimi tuaj është vërtet shumë e përshtatshme. Dhe nga ta dim ne se çfarë po planifikoni ju të dyja? Ju nuk është kështu siç mendoni. Edi! Mjafti kërcënove priftëreshat kështu. Jam dakord. Ato sapo janë liruar nga vula dhe të shkretat do të jenë të raskapitura. Ignia tha se ajo duhej të bënte gjithçka që mundi për t'ju shpëtuar ju të dyjave. Por çfarë ndodhi me saktësisht? Faktikisht Ignia rrezikoi jetën e saj për të na mbrojtur dhe me shumë siguri ajo nuk mund të jetë me demonët. Atëherë si shpjegoni veprimet e saj? Është e vërtet që zjarri Elde Lanox është e paqëndrueshme për shkak të Ignjas, por ajo duhet ketë një arsye të mirë për veprimet e saj. Unë jam shumë e sigurt për këtë. Më besoni. A është e vërtet që priftëresha tjetër ndodhet me Eskarin po ashtu? Eskara Meu dhe Artean, priftëresha e tokës. Por ne nuk jemi të sigurt se ku ndodhet ajo aktualisht. Edhe priftëresha e tokës gjithashtu? Po për çfarë i duhen demonëve të gjitha priftëreshat? Ju lutem, tua që të shpëtoni Artean dhe Ignja nga planet e këqija të Eskarit. Nëse energjia e zjarrit forcohet, edhe fshati do të jetë në rrezik gjithashtu. Ne duhet të njoftojmë Edelin për situatën. Po ne erdhëm deri këtu dhe do kthehemi sërish? Nuk e di se çfarë po planifikon Eskar, por ai ishte i njohur për skemat e tij madhështore. Kështu që ai padyshim që po përgatit diçka. Duhet të jemi shumë vigjilent në lëvizjet që do bëjmë. Unë jam dakord, ne nuk duhet që të humbasim kohë. Unë do t'i çoj priftëreshat në fshat. Lu ka të drejtë. Nuk mund ta lëm Eskarin të shpëtojë me kaq. Më pas se unë do të shkoj me Renën dhe do të informoj Edelin për këtë. E patjetër, Aisha, a mund të shkosh ti me ta? Hë? Se unë të shkoj me ta? Nëse diçka shkon keq, magjia jote do të jetë e çmueshme, kështu që të lutem shko. Ti shqetësohesh shumë për vllajën tim, apo jo, Aisha? Sigurisht që është njësoj si motra ti. Atëherë në rregull, por mos shko më tutje ti, sepse kësaj radhe nuk do t'jem në gjendje që të shpëtoj. E more vesh Elsort. Pa mera, Kajsha, ktheuni sa më shpejt të mundeni pasi të keni dërguar priftëreshat në fshat. Ndërkohë ne do të kërkojmë për Eskarin gjithashtu. Kjo është me shumë rëndësi. Po me Ignjan, çfarë do të bëhet? Mos u shqetësoni, ne do ta kthejm atë me patjetër. Oh, ju falenderoj. Ti e ende shumë zemërbut, apo jo? Me fuqinë e priftëreshave, unë kam arritur që të krijoj portën e tokës. Artea! Ja ku është, rinxalli aperëndisë të demonit madhështor. Ai do të sjellë kaos dhe shkatërim për të gjithë Eliosin. Ha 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 ha
Ignia shkoi në anën e demonëve dhe bëri që zjarri Elt të mbi ngarkohej. Apo përpiqet që ajo shtrik të na vrasne të gjithve? Tani ne po ndjekim gjurmët e demonëve nga tempulli i zjarrit. Herën tjetër në Elsor sulmi kundër demonëve, episodi 8. Kuptimi i miqësisë. Unë mendoj se kaq ishte.